keni edhe kastriat, ju kemi pan prej fillimit rrugtimit juaj në këtë shtëpi, shumë të acaru me njëni tjetrin, nuk është debati parë që e bëni, keni pas edhe debate tjera. Çka është arsyeja? Ka diçka më të thellë këtu, apo ka qenë thjesht kjo pjesa debatit fundit? Ka ona jem diçka më të thellë, nuk ka veç në qatë moment që me thonë karo, që me thonë kena pas për plasje, se unë diçka të thellë, s'kam kundra keni të kurgjohë. Keni? Asu s'kam asë gjohë, me kastriotin thellë, për ta respektoj, respektoj, po thjesht kemi për plasje në debate, për saj për këtë lojës, së përqejo fare ajo mënyra që filloj të ira tavolinës me shishe që mu qunë kom, u mënu me më provoku, me ndo dhe se unë do humë shaqetsin ose do dilta nga vetja, thjesht desha me i tregu që unë se humë qetsin këtu fare, e ruj e tikën, për saj për këtë elhamen se thot, s'kishtë e pëkeni, se të thot e pasetër, mua shumë duket pasetër, jo kam tregu gjithë varsujem se më duket pasetër, pra atë pjesë që them që është pasetër, me nëj mirë që e ka falë atë person, po që të vazhdoj të usilë të me të, si kur s'kishtë e nënda si gjohë, pra ne i qytë pasetër, edhe avnisi dhe më gjithashtu që ju qovë në komë, thjesht me i tregu që zbi prej provokimi tate dhe eruj qëtësinë dhe nuk tu dhe më fare asë për atit e për asë njonit, kash. Se me ndonë që është kastrioti pasetër? Po pasetër, o arë disa përmenimin tim të shi pasetër, të shi me të ofendu në atë loj farfeja i le personi dhe me usjel, po, boni shumë një që e fali, boni shumë një që e vazhdo në respekton, po me usjel si ku s'ka në dhe si gjovë në atë loj ofendimi për mu shi pasetër, përmenimin tim e s'ma ndonë. E ki fjallin për debatin që ka ndodhë mes kastrioti të dhoar, përsa po? Po. Po këta e kanë sharu, këta e kanë sharu me njëni tjetrin që ka kanë pas. Po jo, më arba, nuk e kanë pas, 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 më ardisat pakten, po, me e falj, po, mund të vazhdoj të respektoj kaq. A me ndoni ju që duhet me majt aty branda shpis si note? Po, më dhe më aty në moment në kena qenë prezent dhe kena në gjurë. Mas pilafit e dihun që zbukurojnë gjonë atje se kisha për ty, për ate, për... Po e mu ka drejtuar, nëse më drejtuar dikush që shtetë... A me ndoni që duat aty mranda me majti në atë si pas jush? Pa rrër një ka pash zotin se kena sytë në balë shumë. A duat këto debatet, konfliktet që i keni me njëni tjetrin, me majti në atë dhe mos me isqaru sanat? Jo, s'pak, unë i thash, ke bën shumë mirë që i ke falur, ke bën shumë mirë që vazhdojnë e respekton, po të bësh si ku s'ka në dhe si gjë, për menimin tim s'm duket rastish me fare. Kastriot? A ki me thonë diçka? S'kam diçka me thonë. Keni tha që kastrioti nuk ka sedër, është mungesë guximi. S'kam sedër vetëm majtësa, dëbordha dhe ciza. Se sitra cuni bojës, se s'jam për sitrëm. Edhe unë e kur gjonë s'kam, kur gjonë të fillë kundra keni, të respektoj prapë se prapë, po qështoj kam karakterin, ajo e ko karakterin, a i vlojnë, unë e vlojnë, ka njerë, po prapë se prapë e respektoj, kanë mu qëto senët ndodhin, ka një shkame më tashë.